Kryeministri Rama justifikoi rritjen e fort dhe të një pasnjëshme të çmimit të naftës me taksën e zhdoganimit që paguajnë importuesit në bazë të çmimit të tregut, pavarësisht se kur e kanë futur atë në magazinën doganore. Pavarësisht se mund të jenë rezerva mund të jetë krijuar më parë, në momentin kur del nga rezerva për të shkuar në treg, zhdoganimi i referohet çmimit me njëherëshëm të bursës. Kjo është arsyeja pse me njëherë çmimi reflektohet tek pomba. Por për ekspertin ekonomist Floben Zilaveri, një praktikë e tillë është në shkeljet e procedurave të magazinimit të karburanteve. Sipas tij, në treg ka oligopol, pasi është anormale që çmimet e naftës dhe benzinës të pësojnë rritje galopante nga dita në ditë. Autoriteti i konkurrencës ka vend që të filloj të investigoj për këtë fenomen dhe na japi një përgjigje e cila në një farë mënyrë do ndihmonte qoftë qytetarët, qoftë qeverinë nëse ka një abuzim në këtë rast dhe ka çmime oligopol, apo është thjesht tregu që i ka vendosur. Ekspertët rekomandojnë që shteti të ndërhyjë duke ulur edhe taksat e karburanteve dhe duke luajtur kështu rolin e regulatorit në treg, ndërkohë që kontrollet të forta duhen edhe nga autoriteti konkurrencës për të shmangur abuzimet. Keqe më të madhe kemi ke niveli taksave që përfshien në 1 liter karburant, të cilat rriten paralelisht me rritjen e çmimit. Dhe unë mendoj që këtu qeveria mund të ndaloj disi, pra të vendosi ca limite në mënyrë që të mos vazhdoj edhe nëse nafta do shkoj 300 apo 400 lek litri, qeveria të vazhdoj të rrisi pjesën e sajt fitimit nga taksat. Qeveria ka deklaruar se nuk do të ndërhyjë në treg për të frenuar rritjen e çmimeve, ndërkohë që vendet e tjera si Serbia, Kosova dhe Maqedonia e Veriut kanë marrë masa duke ulur taksat e karburanteve apo duke vendosur një çmim tavan për naftën dhe benzinën.